në Bruxelles, ku do tjetë prezent koordinatori shtetëror për dialog, cilin do të emëroj së shpejti, për të bisedu edhe për të draftu marveshjen finale për njohje reciproke. Zyrtarisht ende nuk ja ka thënë emrin, por Klan Kosova merr vesh se në pozitën e koordinatorit për dialogun Kosovë-Serbi, Abdullah Hoti do ta emërojë Skënder Hysenin, ish-ministrin e punëve të jashtme. Posti i koordinatorit për dialog nuk është pozitë e re në qeverinë kosovare, prej se nisën bisedimet tash 9 vjet ndërmjet të dyja shteteve në këtë post u caktuan persona varësisht se kush i prindte qeverisë. E para që u ngarkua me këtë detyrë ishte Edita Tahiri. Atë caktoi në këtë punë Hashim Thaçi që aso kohë ishte shef qeverie. Kur bisedimet kaluan prej nivelit teknik në atë politik, ish presidentja Atifete Jahjaga, koordinator politik për bisedime e bëri ish nën kryetarin e AK-s, Blerim Shalën. Këshilltari të tanishëm të presidentit Hashim Thaçi kjo pozitë ju vazhdua edhe në kohën e Isa Mustafës. Atë në këtë post pas shumë kundërshtimeve e patën votuar 56 deputet të koalicionit PDK-LDK. Me detyrë të njëjtë, por që ju ngarkua nga kryeministri Ramush Haradina i shkoi në Bruxelles dhe Avni Arifi në janar të 2018. Zonja Mogherini, nga zonja Ehasht dhe nga instanca tjera, po shkërku nga qeveria vendit të emrojdi shef të negociatave. Të caktuarit në këtë detyrë i prinin delegacionit në bisedime për çështje teknike, pasi ato politike u hiqeshin nga presidenti e kryeministri. Deri tash, një pozitë e tillë nuk ekzistoi veç në kohën e ish-kryeqeveritarit Albin Kurti. Për 50 ditë sa ishte në detyrë, ai nuk arriti ta emërojë dikë në këtë post.